Erdogan pati le disa strategji që un i kam parë me shumë kujdes që besoj që ndihmuan atë që të kthej opinionin të paktën në raundin e dytë. E fokusoj fuqimisht median tek pjesa islamike konservatore, ku shumë prej medjave janë marë për shumë me pamje nacionalistës apo ekstremistës duke hequr shamite grave në rrugët e Stambollit. Pra është fokusu media shumë këtu duke i treguar islamikve që shiko po vjen një rrezik, një gogol që nesër mund t'ju heqë shamin. Këtë aje përdori me mjeshtri, përdori një talje tjetër për shumë me spektakolare me zotin Kilicdaroglu, kur i tha ti ke ardhë kryetar partije, tha me i kaset pornografike, me i fjalë për zotin Denis Baikal, që ishte për para zotit Kilicdaroglu, pra ke ardhur në pushtetin e partisë tënde mbi një kaset, mbi një përgjim, dhe imaginoje dhe e treta ku qenë një goditje që unë besoj që ka qenë gjithashtu ka bërë pjesë të goditjet fatale të Erdogan. Kam idejnë që përgjimin në shërbimet e Erdoganit e bëm prap të ish kryetarit. Mendoj që është bërë nga gulenistët. Nga gulenistët. Po ato kanë qenë ustalar të përgjimet. Pjesa këtu dhe pjesa e rëndësishme tjetër ishte një moment që dha goditje fatale kur Erdogan nxirrte në media vazhdimisht që kishte bër arritje të mëdha në teknologji, makina e parë elektrike TOG. Para dy muajshë u prezantua. Ka fokusuar median gjithkohon tek arritjet e tij në teknologji, tek aeroplan mbajtësia e parë e prodhim turk, tek helikopterët e parë luftarak, po prodhim turk, tek prodhimi i raketave balistike, prodhim po ashtu turk, tek hapja e stacionit parë nuklear me mbashpunim me Moskën, dhe ndërkohë nxirrte zotin Kilicdaroglu me një kokër qep i cili i thotë popullit, na keni rritur çmimin e qepës. Pra, ky lloj këto kontraste i dhan favor. Të cilat ai luajti me mjeshtri në pjesën e dytë, i dhan atit një epërsi absolute që, si me thënë, i dhan goditje knockdownin zotit Kilicdaroglu për te tezave tjere pastajt nacionalizmit apo të emigrantve që kanë qenë debat gjatë gjithë vitit agresiv, si që quajti dhe Sokoli, që ka qenë një polarizim i pa parë në 100 vite.